Live from Tirana. Live from Tirana. E kemi nisur këtë pjesë të tretë me Die with a Smile, një super bashkëpunim midis Lady Gaga dhe Bruno Mars. Ndërkohë në këtë pjesë të tretë un kam kënaqësinë që të kem tani pranë. Shumë pranë Edea Demalia. Mirë se u bashkove brenda studios. Brenda studios jo nga pulti kësaj radhe, me një qëllim shumë të qartë në kokën time që mendoj që është esencial në këtë fazë në cilën po jetojmë. Po të lutem ty ta prezantosh për çfarë do flasim sot. Dhe do të flasim për dashurinë, sepse duket sikur jemi larguar nga gjërat që janë të rëndësishme për shpirtin. Jemi drejt materjes, drejt vrapimit dhe nuk bëjmë keqë vrapojmë për të lëvizur edhe për të jetuar, por harrojmë se sa e rëndësishme është dashuria, dhe jo dashuria brenda një çifti, por dashuria për të gjithë. Mendoj që edhe ky nëntori na ka bërë të, me gjithë ngjarjet e fundit, të reflektojmë pak edhe të kuptojmë se në çfarë pike kemi ardhur ne të dyja më herë në një bisedë sipër. Reflektuam dhe dolëm në atë konkluzionin që o Zot, ai arti i humbur i letrave, qofshin këto për personin e zemrës, qofshin për një mik, një mikesh. Nuk ka gjë më të bukur se sa le të themi kalove një kafe shumë të mirë me një mik, një mikeshën tënde dhe u ndjeve mirë kur shkove për shtëpi. Nuk ka asgjë të keqe të marrësh një copë flete dhe të shkruash një gjë shumë të thjeshtë, le të themi, dhe vetëm jam mirënjohës për ty. Exact. Jam mirënjohës për kohën që kaloj me ty. Edhe duhet të vazhdojmë t'ia themi këtë njerëzve se nuk e dim, nuk dua të bëhem kështu nostalgjike, melankolike, ama jetës kur nuk i dihet e nuk e dim se kur mund të jetë hera e fundit që flas me dikë. Tani për pak u përlota, jo pa arsye, sepse ne gjithmonë i shtyjmë gjërat. Gjërat që janë të rëndësishme, që na bëjnë të ndihemi mirë, duke thënë kam kohë nesër dhe ndoshta jo nesër. Nuk vjen. Megjithatë, unë përfshiva dhe Uizi në këtë bisedë dhe Uizi më bëri pyetje kur ke shkruar letër apo kur të kanë dërguar letër dashuria. Dhe në fakt po, më kanë shkruar letër dashurie, kam shkruar, por së fundmi kam shkruar një letër për veten time. Dhe jo për të treguar narcizmin që sa e dashuroj unë veten, por thjesht për të shprehur disa gjëra që ndoshta nuk i thua me zë, edhe për t'i kuptuar më mirë. Letrat për veten janë gjëja më e shëndetshme. Nëse keni momente që ndiheni të pasigurt ose e keni parë që keni kaluar një fazë të vështirë, shkruani një letër vetes, riktheuni asaj letrës. Çoni në gjest, shkruani gjërat. E di që këto gjërat i dëgjoni me qindra herë dhe unë nuk është se jam ky njeriu spiritualist më i akredituar për ta thënë këtë gjën. Janë edhe gjëra që unë i di vetë dhe ndoshta nuk i aplikoj aq sa duhet i aplikoj, ama nëse ti nuk e dashuri për veten, unë e besoj plotësisht që është e pamundur të duash dikë tjetër. Eksakt, jam shumë dakord. Dhe meqense jemi këtu, unë dua të lexoj një pjesë nga letra e Albert Einstein dedikuar vajzës së tij dhe titulli i letrës është Dashuria është gravitet, se ka lidhur edhe shkencën jo pa arsye. Ekziston një forcë kaq e fuqishme sa deri sot shkenca nuk ka arritur të gjejë një shpjegim. Është një forcë që përfshin dhe i sundon të gjithë, që fshihet pas çdo fenomeni në univers. Kjo forcë është dashuria. Dashuria është dritë që ndriçon ata që e japin dhe e marrin. Dashuria është gravitet, sepse i bën disa njerëz të tërhiqen nga të tjerët. Dashuria është pushtet, sepse shumë fishon më të mirën tonë dhe i bën njerëzit mos të humbasin e egoizmin e verbër. Dashuria shpaloset dhe zbulon. Për dashurin jetojmë dhe vdesim. Kjo forcë i jep shpjegimin e gjithçkaje, i jep kuptim jetës. Mbase ne kemi frikë nga dashuria, sepse është e vetmja energji në univers që njeriu nuk ka mësuar ende ta manipulojë. Nëse duam mbijetesën e specieve, nëse duam të gjejmë kuptimin e jetës, nëse duam të shpëtojmë botën dhe çdo gjallësi që e popullon atë, dashuria është përgjigja e vetme. Mbase nuk jemi ende gati të shpikim një bombë me dashuri, një pajisje të fuqishme që të shkatërrojë urrejtjen, egoizmin dhe lakmin që po gryen planetin. Megjithatë, çdo individ mbar një gjenerator të vogël për të fuqishëm dashurie, energjia e të cilit
pret të çlirohet. Është më i gjatë, por un po ndaloj vetëm në këtë paragraf. Mirë, do të vazhdojmë dhe ideja do të mbashkohet edhe në leximin e letrave të tjera, por kemi disa miqë që nuk na presin publicitet. Vazhdoj të jem në studio me Edean dhe jemi ndalur sot pikërisht e disa gjëra të rëndësishme, disa gjëra që ndoshta teknologjia na ka bërë që ti harojmë, të shkruarit e një letre, sa e rëndësishme është, dhe jo vetëm njerëzve që ne duam, jo vetëm të dashurit, të dashurës, burrit apo gruas, por edhe familjarëve, sepse dashuria është universale. Dashuria i përmban të gjitha ngjyrat dhe të gjitha nuancat, dhe në fund, siç e thoshte Albert Einstein, ai ishte kuptimi i jetës. Pa dashuri nuk do kishte asnjë kuptim dhe nuk do funksiononin gjërat kështu. Unë mendoj që është edhe një truk shumë i mirë për njerëzit që kanë vështirësinë të shprehur të tipit, shumë persona mund të jenë dhe të ftohtë në qasje. Unë jam vetë një prej këtyre njerëzve që ndonjëherë mbushem aq shumë emocion, nuk di ta shpreh dhe e di që mënyra më mirë për mua është të ulem dhe të shkruaj një letër. Zakonisht unë shkruaj shumë letra, po e them këtë dhe ja jap të gjithë njerëzve si këshill. Është një kujtim aq i bukur që dikush do ketë prej teje, nuk po them të shkruash një letër të nivelit të këtyre që po lexojmë ne tani nga nuk e di Vladimir Nabokov ose diçka tjetër, po mjaftojnë edhe dy rreshta shumë të vegjël thjesht për t'ia rikujtuar dikujt që e do. Po gërmoja në për këto letrat e dashurisë që janë letrat e dashurisë më të mira të gjitha kohërave. Unë nuk është se jam ky njeriu i akredituar, po jam një njeriu që shkruaj shumë vetë dhe jam e apasionuar pas shkrimit të letrave dhe një letër ndjes, mezi po pres të lexoj një letër që ke shkruar ti në fakt. Ajo, ndoshta për një moment të dytë nuk dua të mërzis audiencën tonë. Ne vendosëm ta bëjmë këtë temë se ndoshta është edhe pak shi dhe tham t'ju bënim pak nostalgjik, t'ju luanim pak muzikë të bukur, t'ju bënim t'ju fusnim në atë vibe, në atë ndjesinë e dashurisë dhe ndoshta nga darka kur të erret edhe ju do frymëzoheni dhe do shkruani një letër, ëndërrojmë. Ky është synimi jon që ta arrim këto. Një letër që mua më bëri shumë përshtypje ishte njëra nga Vita Sackville për Virginia Woolf. Është një marrëdhënie shumë e fortë emocionale midis dy vajzave, sa konceptohej prej të dyjave si romantike. Pra arriti dhe një pikë që u bë romantike, po ishte më shumë një mega admirim për njëra tjetrën dhe më shumë ishte kjo lidhja intelektuale, emocionale, exact, që ndonjëherë do aq shumë atë mendjen e njeriu sa thua, ej mos ndoshta e dua dhe i ngatron këto ndjenjat me njëra tjetrën, ndër vite ato kanë lëvruar nga njëra pozicion në tjetrin, ama kjo letra mua më bëri shumë emocionale. Jam që u të lutem një bazë. Jam reduktuar në një gjë që do Virginian. Kompozova një letër të bukur për ty gjatë orëve të mangëtheve kur gjumi nuk të zë. Edhe e gjitha ka marrë fund. Thjesht më ka marr malli në atë mënyrën e dëshpëruar humane. Ti me gjithë letrat e tua as pak budallaqe, nuk do shkruaje kurr një frazë aq elementare sa ajo. Madje as do e ndjeje. Edhe prap mendoj që do afektoheshe nga një hapësirë. Do ta vishje një shprehje të thjesht në një frazë aq të mrekullueshme sa do humbte pak nga realiteti vet. Mendoj se je mësuar me njerëz që të thonë të tilla gjëra. Mallkuar qofsh, krijesë llastuar. Nuk duhet të të bëj më të më dashurosh duke e dhënë veten tërësisht. Po, o e dashura ime, s'mund të jem e zgjuar edhe arrogante me ty. Të dua aq shumë sa nuk e bëj dot. Të dua aq vërtet. Ti se ke idenë sa arrogante mund të jem me njerëz që si dua. E kam perfekcionuar dhe kthyer në art këtë aftësi. Po ti mi ke thyer barrierat. Edhe për këtë s'të mbaj dot mëri. Sa e bukur. Unë kam zgjedhur nga këto toksike të erë, ti e di këtë gjë. Por më pëlqen, prandaj thash, janë të gjitha ngjyrat. Edhe për mua di çfarë është e rëndësishme të kuptojmë që shpirti, mendja e një personi e bën atë apo më të bukur edhe më me shumë vlerë, se ndonjëherë tërhiqemi nga ana estetike, por nuk e kemi luksin që të jemi gjithmonë të rinj, të bukur, të fuqishëm. E rëndësishme është e fuqishme të jetë çfarë është brenda kësaj makine që quhet trup.
Patjetër, po teksa lexoja këtë letrën, nëse ka diçka që më ngec ai mendimi aty është ky ndryshimi që bëjmë dhe për dikë që e duam. Mm-hmm. Pra ne mendojmë që kemi disa aspekte të personalitetit ton që janë të pakompromentueshme, të pandryshueshme për ball asgjë, edhe më pas vjen dikush që admirojmë dhe e duam kaq shumë, patjetër shpirtin e tyre, nuk po them që fizika nuk është një pjesë, po jo, është para që të tërheq. Por lidhja emocionale që krijohet me dikë i thyen këto, ndoshta dikur personi të dukej dhe ka shumë raste që njeriu të duke njeriu më i shumtuar në botë dhe pastaj kur fillon të biesh në dashuri po të pyesin ti thua ai është njeriu më i bukur në botë. Mendoj që dashuria, po siç dashuria na vesh syt, edhe po nuk po e them në konotacionin negativ këtë, për ta parë si të bukur dikë që nuk është gjeneralisht atraktiv për shumicën e njerëzve, në të njëjtën mënyrë na bën të ndryshojmë kaq shumë copa nga veta, nga vetja jone, dhe kjo është pjesa ku unë undala këtu kur ajo i thotë që unë jam arrogante dhe jam e ashpër me të tjerat, ti mi ke thyer barriera dhe unë edhe sikur të dua të jem vetja ime origjinale që shumica e njerëzve njohin, nuk e bëj dot. Dhe për mua kjo është po, është prej dashurisë, traumatike po. Dhe megjithëse jemi te kjo letër që sapo lexove, e mrekullueshme, asgjë nuk krahasohet me ty, thotë Sinéad O'Connor. Një nga këngët më të bukura të gjitha kohërave. A kam 5 ditë që e dëgjoj në makinë dhe çaj. Po, ky është informacion ekstra. Mirë, ne do të vazhdojmë të lexojmë letra dhe unë fillimisht dua të ndaloj në një letër e shkruar nga Petro Marko, ndërkohë është periudha kur ai ka qenë në burg dhe sapo ishte i njohur me safolinën e tij apo me piktore e talentuar Safo Marko dhe është një pjesë nga letra e titulluar Agonia për letrën e fundit. Dhe të dua pa kufi. Kur unë zgjohesha idilja në kopësh për të këputur trëndafilat kuqe, të kujtohet kur unë t'i bija në shtrat dhe ti isha akoma në gjumë dhe kur zgjoheshe nga përkëdhelit e mia, merje trëndafilat e bukura. Tërë trupi ytë. Ishin akoma me ves, dhe parfumi e frymësate përzihej me ato të trëndafilave, dhe ngjyra e syve të tu, ngjyrat e trupit të safolinës ime, përziheshin me ato të trëndafilave, dhe ah, të skuadro formonin. Këtë e dinte djeli, se ai na kish parë në takimin ton të parë mbi tarracën e vendit ku takoheshim, të kujtohet? Aty ne u pa mirë, duke u kredhur të zhveshur në sytë e njëri tjetrit. Dhe a ka në jetë më të fortë se drita e diellit dhe dashurisë për të treguar pastërtin ose të fytyrës e njerëzve? Sa transparente ishte shpirti ytë? Sa transparente ishte zemra ime? Aty në diellin e pranverës sonë, ne u pam mirë dhe u dashuruam. Po të shthem unë, ne ishim dashuruar që por sa kishim lerë. Dashurin tonë e një fare mirë çdo gjë që kemi shkelur me sy e me këmbë. Po këto që po të them janë një sekret. Shumë bukur, shumë spirituale është sikur ai thotë që domethënë ne jemi të bërë për ajo ideologjia e fatit që çdo hap që kemi bërë në jetë na ka sjellë që të jemi bashkë me njëri tjetrin. Një që është shumë e bukur që unë ndaj, se unë kam këto mendimet e mia dhe kam dëshirë të ndaj, pse jo. Po mendoj se letrat më të bukura të dashurisë janë ato që shkruajnë për atë personin që quhet, le ta themi, dashuria e përjetshme. Mendoj se kushdo prej nesh ka një njerëz që mund të jetë me të, mund mos jetë me të. Në rastet më të mira është dashuria e jetës dhe personi me cilin ti kalon jetën, po në raste të shumta nuk është ky person, ama gjithmonë ato kanë qenë letrat më të bukura, janë këto ose dashuritë e pamundura ose dashuri si kjo që kanë zgjatur për një farë kohë ose dashuri që i kanë nuk vdesin kur. Mendoj që sfidave. Për shembull një pjesë që un kam shkëputur është një letër e Vladimir Nabokov për Verën, gruan e tij, dhe në këtë rast fati i tyre ishte që ishin të dy së bashku, po në rastin tjetër mund marrim me zëm Oscar Wilde dhe letrat që i dërgonte partnerit të tij, që ishte një dashuri e palejuar në atë kohë, edhe çfarëdo lloj turbulence dhe krize të kalonte, dhe sado këta të ishin në distancë dhe të pamundur për të qenë me njëri tjetrin, këto letra vazhdonin të shkrueshin. Dhe kam përshtypjen që do mbeten në kalimin e kohës dhe do të jenë po aq të bukura në çfarëdo lloj momenti që ti lexosh. Edhe nëse nuk jeni me këtë personin që ju bën të shkruani këto letra, shkruajini ti keni për veten tuaj, nuk i dihet kur mund të bëheni një autor. Se
bestseller pas vdekjes, nuk e diet. Po dua të ndalem te Vladimir Nabokov dhe Vera, për 5 dekada ata shkëmbenin letra me njëri tjetrin. Ky është një nga ato rastet kur kjo dashuria e madhe finalizohet dhe ata janë së bashku. Vera ishte muza e tij, ishte editorja e tij, ishte suportuesja e tij më e madhe dhe kur njerëzit filluan të ngrenin vetulla për libra kontroversial siç ishte Lolita. Po është një dashuri e pakushtëzuar që krijohet mes dy njerëzve që puqen emocionalisht, e thamë dhe më parë, puqen intelektualisht, edhe sjellin kryevepra si kjo që do t'ju lexoj tani. Gëzimi im, dashuria ime, jeta ime. S'po kuptoj më asgjë. Pse s'mund t'jesh me mua? Jam i mësuar përjetësisht me ty sa tani ndihem i humbur edhe bosh pa ty, shpirti im. Ti e shndron jetën time në diçka të lehtë, fantastike si ylber. Ti hedh një copës lumturie mbi gjithçka, gjithmonë ndryshe. Ndonjëherë ke ngjyrë rozë të flakt, të zymt, herë të errët, gjithë përfshirëse. Edhe nuk e di se kur i dua më shumë sytë e tu, kur janë të hapur apo të mbyllur. Sot nuk shkruaj dot për asgjë, përveç lëngesës që kam për ty. Se di si do mbjetoj këtë javë. E buta ime, lumturia ime. Çfarë fjalësh mund të shkruaj për ty? Sa e çuditshme që edhe pse puna e jetës time është të lëviz penën mbi flet, nuk di si të them që të dua, të dëshiroj. Çfarë agjitimi e çfarë paqeje hynore. Re që shkrije në dritë dielli, kodrin lumturia. Sa e bukur. Dhe çuditërisht ndërkohë që ne lexojmë letra dashurie, është faqur një dashuri në qiell, që është dielli. Tani e shoh që po ndriçohem nga drita e diellit. Kështu që duhet. Po iluminohem ieri. Ti japi më shumë rëndësi dashurisë, sepse do të kemi më shumë diell në jetën tonë. Mirë, do të shkojmë tek një këngë në këto momente. DJ Wizzy, është e gjitha për ty.